Drejtoria ndërmarrjes së ujqyes kanalizimeve të qytet ka përfunduar analizën një vjeçare për punën gjatë vitit 2014. Drejtori i asaj ndërmarrje Leonard Kepi thotë se pavarësisht përmirësimeve, sërish ka probleme. Spontojmë suksesim sepse dihen problematikat, por e sëria ka qenë mjaft e mirë dhe perspektiva është edhe më e mirë. Qytetarët janë përgjigjë thirrjes ndërmarrjes për me kry pagesat, me hap kontratat dhe sidomos mujtë e fundit. Me qështë kena pas si fluks, nështë, jo në më tepër se sa mujtë vazhdim, në mora ka kene përgatitun. Problemet kryesor në mora është debitori dhe shpërdorimet, cilat shkojnë paralel një debitor që s'pagun, bon ati pandishme ndaj konsumit. Dy tretimet kryesorët në mora është eliminime shpërdorimit, që do thotë prodhim më tepër se sa duhet dhe shpenzim jo i nevoshem, në në tjetër dhe një aktimi mungon. Drejtori Kepi tregon se është ulur numri i debitorëve, por edhe atyre që shpërdorojnë ujin në qytetin e Shkodrës. Debitori ka pas një rëmje rrëth 15-20% më thanë asvogdu, familjar, abonent që kanë hynë pages, i kënë ofë u mundësi të marë parasysha dhe vështisit ekonomike, se debin nuk ashtë e jakakojmë 100%, për përshërasës kur ka dhe klientët dhe janë të guasë me pagu, mjaftën me njohësit debi dhe me hynë nërkë marveshje. Janë mundësi letësimit, bërësa në lejuhet. Nivelli arkimit ka shku të 75%, pra metet për 25%. Shpëdërimit është të bo një fenomen i mirë dhe thosha që janë të hapë kontratat të reja. Në qëse ne mund të qujmë palitëshem, për e hapën e kontratës e bëhet, kjo është i fenomen pozitiv. Për ndërmarin e ujqyes si qytet, është drejt fundit projekti për përmirësimin e rrjetit furnizues i tre qeverive të huaja, i cili pritet që gjatë vitit 2015 të sjellë një situatë më të mirë sa i përket furnizimit me ujë të pishëm.